شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. ديني بلازني سي سيندي ما يشتريت تسرين أبو سدوين أنا ذا ديتن شندروي ميت إذا شكويم تا الله سبحانه وتعالى ذا كوبتويم سكاتين شو مشتريت أشتفيا أش ديني يا الله سبحانه وتعالى كيوفي أفرتيت ذا أذتمة أبرانومة إن أنا الله سبحانه وتعالى أشت بيكسينم ذنت شكم فشترم الشيطان التمالكم زباشكم أشتي نفت تش تندرشان تندران تنبسين أمر فاس ذا تندران كبتيمي فاس فانداي أذا الله سبحانه وتعالى أكمار برسيبر سيبركت تيوميتي ملان غارانس قالون غارانس që do të dërgon njerëzit të cilët do të jenë trashëgimtar të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në rolin dhe detyrën e mbrojtjes së fesë sallallahu subhanahu wa taala. Jo në shkallën e pejgamberisë, nga se nuk ka pejgamber pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mirë po në detyrën, vazifën e ruajtjes së fesë sallallahu subhanahu wa taala nga ndryshimi. Prandaj edhe kalon Allahu subhanahu wa taala që do të vinë. Kalon Allahu subhanahu wa taala kohra edhe vende që do të vinë ripërtrerës të fesë Allahu subhanahu wa taala. Në çdo 100 vite ka përmendur dërgimi i Allahut sallallahu alaihi wasallam, se çdo 100 vite, çdo shekull dërgon Allahu subhanahu wa taala men yujaddidu laha dinaha, dietar të cilët do të ripërtrin fen e Allahut subhanahu wa taala. Do të thotë se feja e Allahu xhalla wala paska nevojë për të ripërtrin, pas ka nevoj për njerëzit të cilat do të vinë, dhe pas ka nevoj për xhamat, dhe pas ka nevoj për xhami, dhe pas ka nevoj për qytete, dhe pas ka nevoj për projekte, dhe pas ka nevoj për nxitje të njerëzve të tillë. Lum për njeriu i cili bëhet pjesë e shpërblimit të Allahu subhanahu wa taala për ripërtirjen e fesë sallallahu xhalla wa ala, ripërtirjen e tauhid, ripërtirjen e fiqh, ripërtirjen e hadith, ripërtirjen e thirrje, ripërtirjen e xhihad. Dhe në çdo lëmi prej lëmive të fesë sallallahu subhanahu wa taala, lum për njeriu i cili është ripërtres, por lum edhe për xhamatin i cili është bashku me atë, me atë hoz dhe atë dietar dhe me atë ripërtres, qoftë ai pat emër të madh mediatik apo nuk pat. Nuk është me rëndësi kjo, me rëndësi është ajo se Allahu subhanahu wa taala realizon diçka me këto njerëz. Irun Allahu subhanahu wa taala me gjithë fesë islame. Irun Allahu subhanahu wa ta'ala të vijat dhe kuqet e islamit. Irun Allahu subhanahu wa ta'ala për mes të njerëzve njerëz e sinqert, njerëzit e sinqert të cilët egzistojnë janë. Irun Allahu gjellë wa ala njerëzit që falenderojnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe me këta njerëzi Allahu subhanahu wa ta'ala banë që disa prej njerëzit sinqert, prej gjematit, prej trimave, prej burave, ma dje dhe prej grave muslimane, ma dje dhe prej fmive muslimane, që të banë pjestar të ati grupi që e ndihmojnë atë hoqë, atë ripërtrës, atë djetar i cili ripërtrin fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Qoftë ajo në botën arabe, qoftë ajo në vendet e huja, qoftë në Europë, qoftë në gjithë andë e botës, Allahu subhanahu wa ta'ala dërgoj ka njerëzë. Dhe qka është më rëndësi o lëzër për juve, si gjemot, është më rëndësi shumë, me i përkra, me dashtë, ripërtrisin e fesë Allahu subhanahu wa ta'ala, me i nëzit njerëzit, me i nëzit nda se ka mundësi me qenë njani prej juve awam, prej gjematit të thjesht, prej gjematit të thjesht, por se me fitu shpërblimin e njërë ripërtrisit të fesë Allahu subhanahu wa ta'ala, duke e nëzit një dialosh i cili është inteligent, me tipare të hoxës, i cili ka burni dhe trimri dhe ka krah, dhe e nëzit me mësu fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe të gjitha ngjarjet në historinë islame të burrave të mëdhoj të ripërtrisë të fesë Allahu subhanahu wa ta'ala kanë ndonjë shtyc, kanë ndonjë nxit, kanë ndonjë motivus i cili ka ditë me motivu ato njerëz, kanë ndonjë motivus mbrapa në një nën e cila ka qenë e mençur dhe e gajlos dhe e sinqert, apo ndonjë bab i cili ka dhënë jetën e vet dhe pasurinë e vet dhe mundin e vet maksimal për të përgatitur atë djalë, dhe ndonjë mësus apo ndonjë arsimtar i thjesht, ndoshta ndonjë mësus i thjesht, ndonjëri që i cili ka mësuar shkrim leximin
dhe ndonjë hoxh i cili në halkën e vet në xhami e ka thonë ndonjë fjalë dhe ajo ka gjetë vendin e duhur në zemrën e njeriut. هل ترى كيف لبسنا في الترائم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوس